Kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj i shoqëruar nga Samil Ushtaku kanë vizituar prindërit e ish presidentit Hashim Thaçi. Tutje Haradinaj ka deklaruar se përtej dallimeve politike beson fuqishëm në drejtësinë ndërkombëtare, pastërtinë e luftës dhe pafajësinë e të gjithë bashkëluftëtarëve në këtë rrafsh edhe të Hashim Thaçit. Lideri i AKs, familjes e ish presidentit Thaçi kanë dar medalje me besim në Zot, atë dhe e shtetë për kontribut në qështjen kombëtare.